Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën teknologji e informacionit dhe komunikimit për klasën e 8, kemi menduar të realizojmë një përsëritje për sa i përket çështjeve kryesore të diskutuara gjatë tematikave të ndryshme të klasës së 7. Ku e kemi filluar mësimin? Ju kujtohet? E kemi filluar pikërisht tek viruset kompjuterike. Në fakt, çfarë ishin viruset kompjuterike? Ato ishin disa programe, në fakt, aplikacione, të cilat sigurisht hartoheshin nga persona të ndryshëm, por kishin një qëllim jo dhe aq të mirë. Viruset ishin programe që kishin aftësi të shumoheshin, të bashkangjiteshin skedarve apo programeve të ndryshme dhe më pas të shpërndaheshin. Në fakt, ne folëm për dy lloje virusesh. Folëm për ato viruse të cilat e realizonin veprimtarinë e tyre në sistemin e hard diskut, por jo vetëm, por në ato dosje dhe në ato skedar të cilat lidheshin drejt për drejt me hapjen e sistemit operativ, pra me ngarkimin e sistemit operativ. Kishim edhe disa viruse të tjera të cilat ju bashkangjiteshin aplikacioneve. Sigurisht që ne folëm edhe për malware, folëm për krimbin kompjuterik i cili transferohej përmes rrjetit kompjuterik dhe kishte si qëllim që të shkaktonte trafik dhe të ngadalësonte procesin e transmetimit të dhënave. Folëm për virusin e kalit të Trojës, Trojan Horse, të cilat ishin viruse që hiqen në fakt si programe të dobishme, por në fakt nuk janë. Folëm edhe për viruse të tipit spyware, të cilat kanë si qëllim bashkangjitje në përskedar të ndryshëm dhe vjedhje në informacioneve tona personale dhe dërgimin e tyre drejt personave të panjohur. Kemi folur pak për desktopin dhe për hapsirën e punës në një kompjuter dhe ne kemi thënë që në një desktop, që është praktikisht tryeza e punës, ndodhen disa imazhe të cilat quhen ikona dhe simbolizojnë programe, simbolizojnë skedar të ndryshëm, por mund t'jen dhe të tipit shortcut dhe në këtë rast ato tregojnë thjesht adresën e një skedari apo aplikacioni në kompjuterin tuaj. Në pjesën e poshtme ndodhet taskbari. Edhe këtu janë të lokalizuara disa ikona të cilat mund të përfaqësojnë sigurisht aplikacione apo dosje të ndryshme, shiritin e kërkimit, në të cilën ju thjesht mund të shkruani emrin e skedarit që jeni duke kërkuar apo emrin e aplikacionit që doni të ngarkoni. Një tjetër temë shumë e bukur ishte ajo pjesë ku ne mësuam që të hapnim një blog. Ju kujtohet se çfarë ishte blogu? Blogu, kemi thënë, është një ditar personal i ruetur në formë elektronike. Çfarë mund të bëni aty? Aty ju mund të shpalosni idetë tuaja, mund të shpalosni kreativitetin tuaj, etj. Pse duhet të bëhemi ne blogger? Sigurisht që të qenit blogger ka disa përparësi. Çfarë mund bëni? Promovoni dhe nxisni bashkëpunimin në grup. Rrisni aftësinë për të përdorur teknologjinë digjitale. Mund të afishoni sukseset tuaja, të jepni zërit tuaj fuqi. Pra të dëgjoheni nga pjesa tjetër, të vendosni kontakte me njerëz nga vende të tjera dhe nga kultura të tjera dhe të zhvilloni sigurisht aftësitë e të menduarit. Një mënyrë për të krijuar një blog ishte edhe përmes Google. Pra çfarë bënim neve? Google është një operator gjigant, një kompani gjigante, e cila ofron edhe mundësinë e krijimit të blogjeve. Brënda në të. Kështu çfarë mund të bëjmë ne për të krijuar një blog? Fillimisht në një nga browserit tan, në shiritin e kërkimit, pra në shiritin ku vendosen adresat, duhet vendosim adresën blogger.com dhe më pas të klikoni mbi butonin Create Blog. Ose mund të përzgjidhni njërin nga akauntet që keni ekzistent brënda në browserin tuaj, ose mund të vendosni që të hapni një account nga e para. Pra të krijoni faqen tuaj nga e para.
Zgjidhni një titull, duke vendosur tek title, vendosni adresën URL që do të ketë blogu juaj, në mënyrë që ju, pse jo, edhe ta shpërndani atë tek miqtë tuaj, përzgjidhni një nga temat, përzgjidhni atë sigurisht që ju përshtatet më tepër për natyrën e blogut tuaj, dhe më pas, klikoni mbi butonin Create Blog, dhe në këtë mënyrë, ju keni hapur platformën tuaj të parë, e cila sigurisht nuk përmban asnjë postim, por është në pritje për të zbuluar kreativitetin tuaj. Si të shkruajmë online në blog? Është shumë e rëndësishme, kemi thënë, që të shkruajmë mirë dhe qartë, në mënyrë që të jemi të kuptueshëm për ata që na ndjekin. Të lëmë hapësirë për diskutime në shkrimet tona. Ta shoqërojmë shkrimin me shumë linqe për t'i ndihmuar lexuesit të kuptojnë. Por keni parasysh diçka. Sa herë ju të shtoni informacione që nuk janë tuajat, të citoni sigurisht burimin nga e keni marrë informacionin e caktuar. Pra të respektoni ligjin e të drejtave të autorit. Sigurisht që kemi folur pak edhe për aplikacione të ndryshme, të cilat ofrojnë përpunimin e tekstit, modifikimin e tjerë. Kemi folur për paketën Microsoft Office, e cila në mbështet me një sërë aplikacionesh. Microsoft Word-i është njëri prej tyre. Për çfarë është Microsoft Word-i? Shërben për shkrimin e tekstit, për modifikimin e tij. Cilat janë rubrikat kryesore apo elementët kryesore të një faqeje pune? Shiriti i menus, shiriti i mjeteve të punës, faqja e punës dhe pak më poshtë shiriti i gjendjes. Një tjetër aplikacion për të cilin ne kemi diskutuar vjet gjërësisht në lëndën e teknologji, informacioni dhe komunikimi për klasën e 7, ishte aplikacioni Microsoft Excel. Për çfarë ishte Exceli? Ju kujtohet? Zakonisht, ne na duhet që të kryem anketime të ndryshme, si për shembull në lëndën e matematikës. Realizojmë pyetësor, dhe sigurisht që këto të dhëna që ne jemi duke grumbulluar, na duhet që t'i paraqesim në mënyrë tabelare, pra t'i hedhim në ato tabelat e dendurive, dhe më pas, pasi i hedhim aty, çfarë na duhet të bëjmë? Na duhet që ti përpunojmë ato. Dhe pikërisht Microsoft Excel është një nga ato aplikacionet më të përdorshme për çfarë? Jo vetëm për përpunimin e të dhënave, por edhe për zbatimin e një sër formulash dhe kryerjen e përllogaritjeve të ndryshme. Cilat janë elementët kryesore në një faqe pune? Shiriti i menuve, shiriti i mjeteve të punës, faqja e punës, vini re, e cila është e krijuar nga shumë drejtëkëndshat të vegjël, të cilat krijohen si pasojë ndërthurjes së kolonave dhe të rreshtave. Në pjesën e poshtme ndodhen të gjithë faqet të cilat krijojnë një libër Exceli. Një aplikacion tjetër i rëndësishëm, për të cilën në fakt kemi folur gjërësisht, është aplikacioni Microsoft PowerPoint. Pse përdoret? Ne kemi thënë që vazhdimisht ato idet tona duhet t'i shprehim në mënyrë vizuale, pra të komunikojmë vizualisht. Dhe Microsoft PowerPoint është një nga këto aplikacione i cili bën të mundur prezantimin digital. Jemi njohur me elementët kryesore të faqes së punës, shiriti i menuve, shiriti i mjeteve të punës, faqja e punës, shiriti i gjendjes dhe në pjesën majtas ndodhet pjesa e slajdeve. Pra, këto slajdet janë faktikisht faqet e punës, në të cilat ju mund të shtoni tekst, mund të shtoni media, mund të shtoni efekte të ndryshme animative e tjerë. Kur kemi folur për aplikacionin PowerPoint, sigurisht që kemi folur edhe për mënyrën se si ne mund të shtojmë slajde brenda një prezantimi. Mjaftojmë të pozicionohemi tek menuja Home, të përzgjedhim një slajd dhe të zgjedhim njërin nga layoutet të cilat ofrohen, apo nga dizajnet të cilat ofrohen.
Si mund t'i pozicionojmë slajdet në një prezentim? Sigurisht që ne mund të ndryshojmë vendodhjen e tyre brenda një prezentimi. Dhe si realizohet kjo? Mjaftojmë që të pozicionohemi tek paneli i slajdeve, të klikojmë me butonin e mausit mbi slajdin të cilin dua ta zhvendos, dhe më pas, duke lëvizur mausin poshtë apo lart, të caktoj pozicionin e ri të slajdit. Sigurisht që kemi folur pak edhe për ruajtjen e prezantimit apo për konvertimin e tij në një format tjetër. Kemi folur për komandën Save As, e cila e ruan një skedar nga fillimi, pra kur një skedar nuk është ruajtur asnjëherë, klikoni mbi butonin dhe komandën Save As për ta ruajtur atë, ndërsa në qoftë se ju jeni duke punuar mbi një skedar ekzistent, keni bërë ndryshime dhe dëshironi të ruani ndryshimet, atëherë opsioni që duhet përdorni për ruajtjen është opsioni Save. Sigurisht që duke klikuar mbi menun File dhe duke u pozicionuar tek Export, ju mund ta konvertoni prezantimin tuaj në video, në GIF, në një version tjetër, mund të shtoni shënime të ndryshme mbi të, etj. Për të shtuar një tekst në prezantimet tona të PowerPoint-it, na vlen menuja Insert. Dhe ku duhet pozicionohemi? Duhet pozicionohemi pikërisht tek nën grupi tekst. Nga ku mund të përzgjedhim text box, në qoftë se ju dëshironi të shtoni një kuti teksti, header and footer, word art, date and time, slide numbers, apo object. Si mund të shtojmë një skedar media në paraqitjet tona të PowerPoint-it? Pozicionohemi përsëri mbi menun Insert, por tani tek nën grupi Media. Zgjidhni njërin nga elementet video, audio apo screen recording, klikoni më pas në median e dëshiruar në atë dritaren dialoguese që ju shfaqet, ku ju do të zgjidhni skedarin tuaj të preferuar për ta shtuar në paraqitje dhe më pas konfirmoni duke klikuar mbi butonin Open. Sigurisht që ekziston shumë mënyra për shfaqjen e prezantimit. Dhe një nga këto menut është pikërisht menuja Slide Show. Pozicionohemi tek Start Slide Show dhe mund të përzgjedhim njërin nga këto butonat. Në qoftë se ju dëshironi që ta shfaqni paraqitjen tuaj nga fillimi, mjafton të klikoni From Beginning. From Current Slide bën të mundur shfaqjen e prezantimit tuaj nga slajdi i cili është aktiv. Present online, ju mundëson që ta konvertoni paraqitjen tuaj për ta prezentuar në web, apo custom slideshow, ju mundëson që ta përzgjidhni dhe ta realizoni shfaqjen e prezentimit nga slajde të cilat nuk vinë si pas një radhe të caktuar, por radhën e caktoni ju vetë. Nën menun slideshow, një tjetër nën kategori mjaft e rëndësishme është nën grupi Setup. Dhe duke zgjedhur opsionin Setup Slideshow, juve do ju shfaqet një tjetër dritare dialoguese e cila është ndarë në këto 5 pjesë kryesore. Show Type, Show Options, Show Slides, Advanced Slide dhe Multiple Monitors. Ju mund të realizoni dhe mund të çekoni opsionet tuaja, ato që ju vlen, për të prezentuar shfaqjet tuaja. Një tjetër çështje me tepër rëndësi përsa i përket prezantimit digital ishte edhe lidhja me videoprojektorin, se çka kuptim do kishte nëse ne do të realizonim gjithë ato paraqitje aq të bukura dhe nuk do të kishim mundësi t'i shfaqim ato para audiencës. Sigurisht që edhe lidhja me videoprojektorin realizohet në një mënyrë mjaft të thjeshtë. Çfarë duhet bëjmë fillimisht? Të lidhni njërën nga kokat e kablos VGA me portën përkatëse të video projektorit. Hapi dytë, të vendosni kokën tjetër të kablos VGA në portën e duhur të kompjuterit, të ndizni në fillim laptopin dhe më pas video projektorin, të kontrolloni në SIRS në qoftë se prezantimi juaj nuk shfaqet, pra të kontrolloni burimin, dhe së fundmi, të reguloni fokusimin duke rrotulluar unazën që përmban lentën. Këto ishin gjithçka që ne kishim përgatitur në fakt sot si temë përsëritje përsa i përket çështjeve të lëndës teknologjisë informacioni dhe komunikimit të marra gjatë vitit të kaluar. Miropafshim.